Çdo ditë dalin raporte, kombëtare apo ndërkombëtare, që përgënjeshtrojnë Lali Rencin dhe që flasin për të vërtetën e Tiranës që ai tenton të mbuloj me propagandë dhe regji. Sondazhi i fundit i Monitor tregon se ndërtimi pa kriter është faktori kryesor që dëmton cilësinë e jetës në Tiranë. Qytetarët e Tiranës thonë se faktori dytë me më shumë ndikim negativ në cilësinë e jetesës në kryeqytet është ndotja atmosferike dhe ajo akustike. Arsyeja tretë pse qytetarët e Tiranës janë të pakënaqur është mungesa e parqeve dhe hapësirave të përbashkëta. Ndotja e ajrit është disa herë më e lartë se niveli mesatar i Bashkimit Evropian dhe sipër limiteve të konsideruara të dëmshme nga Organizata Botërore e Shëndetësisë. Ai ka dështuar, është përfshirë në korrupsion dhe ka shkelur besimin e qytetarëve. Duke ndjekur interesat personale dhe lakmin për pushtet e para, ka përkeqësuar cilësinë e jetës në qytet dhe ka braktisur njerëzit.